Në ndihni në kanalin tonë YouTube duke bërë subscribe. Ky është sindromi që shkakton qimet në mjekër, kilogramat e tepërt dhe puçrat në fytyrë. Sindromi ovarian policistik, i njohur ndryshe si PCOS, është një problem shëndetësor që prek shumë gra dhe sipas ginekologëve e gjitha kjo vjen si rezultat i një çekuilibri hormonal. Ndonëse këto ciste nuk janë të dëmshme, ato çojnë në çekuilibrim të hormoneve, të cilat mund të shkaktojnë rallim të periodave ose shtim të tyre, akne, rritje qimesh në vende jo të zakonta për femrat, si nën mjekër dhe shtim në peshë. Është shumë e rëndësishme që këtë problem shëndetësor ta kuroni në kohë, në mënyrë që kistet mos të krijojnë komplikime afatgjatë, si diabeti tipi 2 dhe sëmundjet e zemrës. Simptomat e sindromës ovarian policistik mund të shfaqen në çdo grua, në çdo kohë, nëse asaj i ka ardhur cikli, e më poshtë do t'ju listojmë disa shenja që parlamentojnë që ju po vuani nga ky sindrom. 1. Cikli menstruale të parregullta. Kjo është një nga shenjat më të zakonshme të PCOS-s. 2. Qime në zonën e mjekrës, fytyrës apo gjoksit. 3. Luhatit e humorit, ndjenjat e ankthit ose depresionit, pa ndonjë shkak, që mund të jenë gjithashtu shenje e sindromit policistik. 4. Puçra fytyre. PCOS gjithashtu mund të shkaktoj aknet ose lëkurë shumë të ndyrshme. Puçrat mund të jenë shumë të thella ose të dhimbshme. Trajtimi PCOS është i ndryshëm për të gjithë, ndaj mos u mundoni të vetë kuroheni, por konsultoni me mjekun për çdo trajtim. Për më shumë, klikoni në video tona të reja.